Disa metra larg kishës e Lapushnikut dhe jo shumë larg shtëpive të këtij fshati, gjende deponia e mbeturinave inerte e legalizuar nga komuna e Drenasit në vitin 2014. Mirë po këto, përveç atyre inerte, tash e një kohë po hidhen edhe mbeturina të tjera, të cilat madje sipas banorëve shpesh edhe digjen nga persona të panjohur. Këtu edhe kulturat bëjqore, ujin, ajrin, është duke e ndotër kjo deponi. Pasi që këtu, përveç mbetje të ambisris, këtu hedhin edhe kofshtë në ngordhra, edhe ulje, dëmëzdë, gaz në tjë, edhe në fund ditës i ndjegin ato për të kryuar edhe, për të dëmtuar edhe ma te, dhe më thonë, ambientin. Hysni Gashi thotë se nga komuna kërkojnë zgjidhje sa më të shpejtë të problemit. Kërkesat e administratës shatit janë që ose të mena administruhet si që duhet nga komuna Drenasit dhe ta pënësoj një punëtor këtu të menagjëj me këtë deponi ose të mbyllet. Lidhur me rastin ka reaguar edhe Xhavit Drenori, themelues i iniciativës Green për Drenasin, e cila ka për synim pikërisht çështjet e ambientit në këtë komunë. Përzirja e mbeturinave me ujë, kundërmimi i saj, ajo domen ka me bon në një sipërfaqe jashtëzakonisht madhe. Pra, po bëhet damne ujra, bëhet damne dhe, dhe mbi gjitha bëhet damne ajër sepse po digjen. Dhe këto duhen urgjentisht të ndalohen, dhe siç duket, komuna jo nuk e ka më fuqinë me i zgjidhë probleme, prandaj ne si iniciativë do dalmi në zgjidhje me këtë program dhe të paktën çështjet mjedisore do t'i kemi ne të prirtit. Mirë po, zyrtar nga komuna e Drenasit thonë se këtë hapësirë kanë pastruar vazhdimisht, të cilin e vërtetojnë edhe përmes fotografive. Por me që është duke vazhduar hedhja e mbeturinave, me qëllim të parandalimit kanë vendosur edhe kamera. Për hudhjen e mbeturinave nga personat e papërgjegjshëm, vazhdimisht kemi njoftuar inspektorin e mjedisit, si dhe kemi bërë vendosjen e kamerave mobile, ku të dhënat e tyre i kemi dorëzuar në polici dhe inspektoriat. Si pas të dhënave të mbledhura nga Ministria Mjedisit në vitin 2017, në 38 komunat të Kosovës ishin mbi 1500 deponi ilegale të mbeturinave.